Novruzi është një festë veçantë për besimtarët bektashin, që simbolizon ardhjen e pranverës dhe rigjallërimin e natyrës dhe të shpirtit. Në këtë rast, kryegjyshata botërore e bektashinve për çdo vit hap dyert për të pritur në një aktivitet të madh festiv qindra besimtarë. Para të mëngjesit, kryegjyshi botërori i bektashinve Haxhi Edmond Brahimaj del para hyrjes së selisë së shenjtë për të pritur dhe bekuar çdo besimtar. Një ritual ky tepër i rëndësishëm për ta. Në mesazhin e urimit për festën, kryegjyshi botëror Haxhi Edmond Brahimaj kërkoj më shumë vëmendje ndaj personave në nevojë. Me porositë falemi për njerëzit e mjeruar të Obekët, të mbetur në mes udhëve pa plangë pa shtëpi, për bonjakët e jetimit dhe mëmat e tyre, Zoti ju dhënë përdallim i bekoft. Për lumturinë e njerëzit të pajtuar nga linja e perëndim dhe për dashurinë e tyre, Zoti i bekoft. Për Shqipërinë e shqiptarët, Zoti dhënë vllazëri të fortë, lulzim, mbarësi çdo punë, begati, shëndet e fuqi të fortë, karakter pa ndutur. Nderë mirësi të gjithë këto, Zoti i bekoft. Në këtë fest nuk mungojnë as personalitetet nga politika apo fusha të ndryshme të jetës, jo vetëm nga Shqipëria, por mbar trojet shqiptare. Si gjithmonë, pritja më e veçantë është ajo për presidentin Ilir Meta, që i përket besimit bektashian. Pas koncertit të madh me këngë dhe valle nga treva të ndryshme, kryegjyshi zhvillon pritjet zyrtare me drejtues të lartë të vendit. Si gjithmonë, festat i bëjnë bashkë politikanët, të cilët nga vendet e shenjta përcjellin edhe mesazhet për një Shqipëri më të mirë, për paqe dhe dashuri mes njerëzve. Kjo ditë e bukur dhe ky manifestim i ka përzënë kufijtë e kësaj qendre botërore, dhuruar mesazhe të qartë mbi rëndësinë e bashkëtesës dhe mirëkuptimit mes besimeve fetare, mes etnive, mes kombeve dhe mes vendeve, për të ndërtuar së bashku një botë të paqtë dhe për të dhuruar më shumë dashuri mes njerëzve. Është dita e ringjalljes, është dita që shënon fundin e dimrit, një dimër i egër, dhe nisjen e pranverës. Është dita e fitores së dritës mbi errësirën. Paqe, mbarësi, drita e Zotit ju ndriçoftë rrugën
gjithë shqiptarëve, kudo që janë përtecur përpara, mbi të gjitha të ndriçojë dhe të reflektojë klasën politike për t'i dhënë më shumë dritë, për t'i dhënë më shumë begati, më shumë paqe. Në shenjë të kësaj dite, të shenjtë, ne do të mbjellim një pemë së bashku. Festa e Sultan Nevruzit përkon me lindjen e Abazaliut. Festa e Sultan Nevruzit si për besimtarët bektashit e për gjithë njerëzimit simbolizon një ditë e re. Ditë e re, Sultan Nevruz në juën Perse. Është një ditë që ka lind Imam Aliu në altarin e Kabes. Në dini ku shkon peregrinat gjithë mishtymanat, ati ka lind në 22 mars. Pra ndi, në gjithë vjetë e festojmë ditë lindjen Imam Aliut. E feston Bektashian, tarikatet qerë, shiitet, e gjithë bota islame mund të them. Ndezja e qirimve, falja në tyrbe, janë dy ritet më të veçanta për besimtarët bektashin. Festa së Sultan Nevruzit. Dhe është vendi këtu që ndizem në. Si që bëjmë në gjdo vënd të shenë, në gjdo vënd të mirë, bëhet dhe këtu, të këto babalarët që janë 12 babalarët që është dita e Nevruzit dhe ne këtë e festojmë. Vini gjithmonë në... Po, për herë, sa është festa, me datë 22, edhe përsta i kemi me 3 dita, dhe me 25 që bëjmë bylljen e festës. Një vëmendje të veçantë në festat e bektashinve u kushtohen gatimeve, një traditë e ruajtur prej brezash. Madje dikur festa e Sultan Nevruzit që simbolizon ardhjen e pranverës, pritej me shumë hare në çdo shtëpi. Për besimtarët bektashin, festa e Sultan Nevruzit. Ditën e pranverës, ditën e solidaritetit, që themi tjetër të mbrojt në uroj gjithë të mirat, bekuar që ofte gjithë Zoti dhe Shqipëria. Qëfar gatuani sot, ju se ka disa gatime? Sot pull me pshesh sot, edhe në një të mërësirë. Vini gjithmonë në kërë gjithë shakullës? Po, kërë janë festat gjithmonë vi. Ju jeni nga cila zonë? Unë e jemi në Skrapari, edhe rrim të në Tiranë. Edhe i ndjekim gjithmonë. Simbolizon ditëlindjen e Imam Aliut, simbolizon ardhjen e pranverës, të verës, ashtu si edhe dita e verës që është kështu, domethënë. Është një festë, një ritual shumë i bukur për mendimin tim që ne mblidhemi her pas here. Edhe vim gjithmonë këtu. Vim gjithmonë organizohemi domethënë. Kam marrë dhe shoqet të tjera. Po zakonisht byreku me hithra që është ne ande nga anë tona i thoshim hanak. Dhe me thënë dhe ditën e parë të verës dhe ditën e Nevruzit, ne të parën gjë hanim byrekun me hithra. Pasaj lullet e thanës që janë simbolizimi i njeri u të fort, dhe me thënë sepse e thana shumë e fort, dhe pretendohet që ai njeri u të rojë si thana, e kuptonë? Ato lullet e thanës na i vinin prindrit ke koka e këshu e zbukuronim shpinë, pra kishim në një gjë shu atëhere si pas mënyrës që jetonim. Me zi i prisnim këto festat, dhe më thënë, edhe tashi, me këto kushte, për sëri i bëjmë. Unë kam tuar dhe shoqet e mija që nuk janë të kësaj feje, po që vinë herë pasere. Isto një gjithma? Po unë njërzit i kam gjithë bektashi, që në kote lashta.
kështu. Vini gjithmonë këtu në Kryqëzat? Patjetër, patjetër. Jo vetëm rastin e festave? Jo, vi edhe e tjera, se hym në për këto tyrbet e këto gjërat. Sot, çfarë gatuat? Sot kam për byrekun me 12 gjëra brënda edhe ashurek. Sot, bëjmë një byrek? Edhe ashurën e kemi ne. Pastaj këto 3 ditë me radhë vazhdojmë bëjmë pastaj edhe kurbanin, funfare, si mas, për shumëllu të Pelena, Korqa, si pas fshata, qyteteve, që ka. Ngreshim që në orën 3 mëngjesit dhe bënim muzik. Sidomos vjeri motrës ishte i përkryer dhe na i mësonte të gjitha këto për festën. Dhe vjeri motrës e nxirte festave e Bektashive, thoshte është festa më e madhe në botë. Dhe kishim shumë respekt në atë kohë. Po sot si e festojmë? Sot e festojmë në Ashurën me gjak s'kam bërë sot, se unë jam vetëm vetë. Po Ashurën, ëmbëlsira, gëcim. Themeluesi i besimit Bektashi është Haxhi Bektash Veliu, i cili themeloi dhe të parën të qenë në botë në vitin 1282, e cila mori famë dhe union në të gjithë botën. Sot quhet qyteti Nevshehirit Haxhi Bektash. Rënjët e urdhrit Bektashian tarikat në Shqipëri datohen që prej më shumë se 8 shekuj, kur misionari Sari Saltik erdhi në malin e Krujës dhe la gjurmë të veprës së tij në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe të Ballkanit. Në vitin 1925, me vendim të parlamentit turk, u mbyllën të qetë dhe tyrbet në Turqi. 3 vite më vonë, në kongresin e 3 Bektashian që u zhvillua në Shqipëri në vitin 1929, në të qenë e Turanit në Korçë, u vendosë kryegjyshata botërore Bektashiane të transferoj nga Turqia në Shqipëri në ndrejtimin e kryegjyshit Salim Jazid Ede, me origjinë nga starja e Kolonjës. Më vonë, qeveria e mbretit Zog duke respektuar vullnetin e klerikve Bektashi, me dekret të veçantë emëroi në mars të vitit 1930 Salim Jazid Eden, kryegjysh botëror të Bektashive, dhe në gusht të këtij viti caktoi qendrën e kryegjyshatës botërore në Teqen e Melçanit të Korçës. Dhe një vit më pas vendosi selin e shenjtë botërore në Tiranë. Osh Haxhi Bektash Veliu, prisi i Bektashinit që kalin në Nishabur, një provincë Horosan në Iran në Soçon, në shekullin 13, prej ate ka ardhë në Anadolin në Tyrki. Me prej ate e ka hapë këtë besimin Bektashian me dervishët e vetë, i pari është Sari Saltëk, që e keni ju në Krujë 1267. Mandej, pas Haxhi Bektashi, i fundi kryegjysh, është Salim Jazid Ede, me origjinë shqiptar, nga Kolonja. 1925, Ataturk, reformatori i Republikës Moderne të Turqie, e mbylli teqet dhe Salim Jazid Ede ndejti një 5 muaj në hotel, e pa, se nuk shon veprimtari ati, mandej i fatej, është Ahmet Zogu, mbreti është në Shqipëri, aje adhuron Bektashizmi, me lehen e Atatürk-ut erdhë në Shqipëri dhe në Shqipëri e ndërton të qenë, të që selin këtu, si ju e dini 42-shin, 28-te në Nëndor, për ditën e flamurit, u bo dëshmor, u bo Salim Jazid Ede, ma Salim Jazid Ede, vinë dedelerët me ra, Ali Riza Dede, Gjafer Sagi Dede, Abbasin Mi Dede, Kamber Ali Dede, Ahmet Mykhtar Dede ve Dede Reshati që e hapi dhe me demokracinë, e dini me 1992-shin, dheri 2019-ën. Mas 2019-ën, drojjet, u zgjof Haxhi Dede Edmond Brahimek. Ajo është u heksion të shpirtnor. Kush ndërtuar të që e parë në Shqipëri? Në Shqipëri, atë të që e parë, për edhim se Sari Saltëku ka arë në shekullin 13, eve gjurëmet i ka 1263-ën. Për ka arë se pari ka darë prej Anadolie, ka dalë në Rumani. Babadak atë e ka vendin e shendë, ma ndi delë në Makedoni, në e kena përbashkë, e kena kishën në Makedoni, shenë në umi, ajo është edhe Bektashiane, po se ka atë një vakan ka një varë i Sari Saltëkët, ma ndi delë në Krujë, po në shenë të rimë dhe Krujë, prej Krujë, shkon në Bosën, është një afer Mostarit, është një vend, Blagaj, eve atë i ka teken e vetë, ma ndihë në Greqi, Turqi, tregojë se në 7 vende i ka kufonat, Sari Saltëku, misionari par i islamit dhe bektashizmet.
Dervish Abdul Mutali Beqiri nga Teqia Harababati Baba në Maqedoni, i cili është edhe zëvendësi i Dede Edmond Brahimaj, i veçon besimtarët Bektashin Shqiptar për inteligjencën. Ai thotë se në Shqipëri Bektashizmi ka rënjët e vërteta. Unë jam Dervish Abdul Mutali Beqiri, jam dervish në Teqen Harababati Baba në Teto, jam zëvendësi i Dede Edmond Brahimaj, se Dede Edmond Brahimaj prej atë u bë kryekysh dhe edhe prej aje, edhe këtu, të bashkojmë në këtë festë të madhe të Imam Aliut. Si u duken besimtarët shqiptar Bektashin? Besimtarët shqiptar Bektashin janë, si dhe me thënë, si të thëmë, janë në burim të vërtet, e gëzojnë, jenë me shpirtë, se ju e dini edhe gjithë atë inteligenca shqiptare, Naim Frashi, Abdyl, Samil, Ismail Kemali, Bile, ene, Skender Beu kanë qënë me gjithë shpirt, kanë qënë Bektashian kanë qënë. Se pari kanë qënë njerës të ditur, të përsosur. Prande, ne krenohena me ata të parit ta. Një ndër tiparat karakteristike të besimit Bektashi është toleranca. Bektashizmi është parë gjithmonë si një ur mes radikalizmit islam dhe ati të kristianizmit. Bektashizmi nuk është fe, është besim në islam është. Është rrugë mistike, rrugë përshësmërije të njëriut, pasrim shpirtërore, që nuk bënë dalim në fe, në racën, në njërë, në por, jemi lazërve motra me gjithë njërzimin, pa dalim feje e njërë e se, i kimi se përbashkët profetin Adam dhe nanën Havva. Jemi bitë Adam dhe Havva, së prande duhet të dashurën e të respektojnë. Është më tolerënë se ju atë gjude të të regoni botës se është majtë tolerantë, është ju e shifoni që botë një në disa rrymet të radikale, ku aje Bektashizmi është si një urë mes radikalit islam dhe radikalit kristianizem. Ne i përqafojmë dhe bojmë dhurim për hirë të Zotit, për hirë të Imam Aliut, Ehli Bejtit, i dashurojmë, i respektojmë, e shtu me rafë. Mesaj për neve është të mbizëtrone pache në botë, të kemi dashuri, harmoni me gjithë njerëzimin, se Zoti është një, feja është një, dhe drejtësia është një. Pa dalim si kush i bën ata lutjet, çfarë han, çfarë pin, është individuale. Kështu, Zoti na bekov, na rof Shqipnia. A është feja e Bektashizmit kundër rrymave radikale? Po, është kundër atyre, ne jena për paqe, për dashuri, për mirësi. Ju e dini, Naim Frashë ka thënë, po e nderoj njëri u njëri, e ka nderoj Perëndin, që është një si ajet kuranore. Kush e kupton? Që nga viti largët i themelimit 1282 në drejtimin e Haxhi Bektash Veliut, kryegjyshata botërore bektashiane ka pasur plot 39 kryegjysh, disa prej të cilve ka qenë shqiptar. Bektashi sot ka në 32 shtete, e qendra është në Tiranë, në Shqipëri. Nga viti 1991 me Haxhi Dede Reshat Bardhin, e deri më sot me Haxhi Dede Edmond Brahimaj, kryegjyshata botërore Bektashinve drejtohet nga kryegjysh shqiptar. Besimi Bektashi në vendin ton është më së shumti i shtrirë në rrethet Fushkruj, Elbasan, Korçë, Skrapar, Gjirokastër, Vlorë, qytete në të cilat ndodhen edhe vendet e shenjta të këtij besimi. Mali i Tomurit në Skrapar, ku ndodhet edhe Teqia e Bazaliut, është një nga vendet më të shenjta për besimtarët Bektashin, të cilët çdo vit nga data 20 deri më 25 gusht kryejnë pelegrinazhin e madh në Kulmak për të ndjekur ritualet e shenjta. Amor.